Kryetari i Bashkisë Elbasanit ka mbledhur ditën e sot me shtabin e emergjencave civile në të cilën është bërë raportimi i situatës, ku ekipet e Bashkisë Elbasanit janë duke punuar. Duke u referuar rastit të disa ditëve më parë ku në një lokal qëndronte i hapur për te i rregullave, Llatja tha se një situatë e tillë është e papranueshme dhe se shkelësit nuk do të tolerohen. Kryetari i Bashkisë sqaroi gjithashtu edhe procedurën që do të ndiqet për të ndihmuar familjet në vështirësi në këtë ditë izolimi. Dua të bëj thirrje të gjithë qytetarëve dhe të gjithë bizneseve të tregojnë durim. Është një mësim që duhet ta kemi parasysh të gjithë. Vetëm një vatër, një ambient, i cili sipas informacioneve që kanë ardhur nga zyrtarët, nga ato që dëgjojmë që mund të ketë pas mbajt hap lokalin, na ka arritur me 300% numrin e të infektuarve në qytet. Me 300%, vetëm një vatër. Është e patolerueshme thyrja e rregullave. Kemi qenë bashkia e parë e cila ka marrë masat ekstreme për parandalimin e kësaj smundje, e kësaj epidemie. Kemi marrë masat të cilat asnjëri nga ne në fillim nuk ishte besim plot që do zbatoheshe, me bashkëpunimin e qytetarve dhe absolutisht me sensibilizimin e tyre dhe gjithë strukturave tona është arritur që për shumë ditë të mbahej një numër shumë i ulët i të infektuarve që ishin vetëm për shkak të kontakteve që kishin pasur me personat ardhur nga jashtë shtetit. Do kërkoja nga gjithë qytetarët, nga gjitha strukturat tona, jo vetëm bashkisë, policisë dhe gjitha institucioneve shtetërore, të keni një kujdes maksimal dhe një vëmendje maksimale të shtuar. Nuk është rasti për të bërë panik, nuk është rasti për të thënë gjëra që nuk janë, është rasti për treguar një kujdes maksimal. Në asnjë rast dhe në asnjë mënyrë ambientet publike dhe kafet, pa u qetësuar kjo situatë, nuk duhet të hapen as fshehuras, as vat bashkë për pronarin që të apo për banakerin që të pi kafën e mëngjesit vet, sepse është mësuar që të pi kafën e mëngjesit vet. Këto raste të tilla na çuan në rritjen me 300% të numrit në pak ditë. Shpresojmë dhe jemi besim plot që me punën e gjithëve bashkë, që ndihmën e qytetarëve, do të izolohen edhe kjo vatë e re që është krijuar. Ndërkohë, Bashkia e Elbasanit bashkëpunim edhe me gjitha organizatat të cilat nuk kreshtim së falenderuar për ndihmën që na kanë dhënë për përballimin e kësaj situate. Kemi ndihmuar gati 2000 familje me paketa ushqimore bazë. Fillimisht u evidentuan dhe u ndihmuan të parat komuniteti rom dhe egjiptian, të cilët të vendosura në dy zona kryesore të Elbasanit, njëra në lagjin Bigjir Dardha edhe tjetra tek zona e Rapishtës, u ndihmuan me një herë me ndihmën ushqimore bazë, me paketa ushqimore bazë, me ndihmën e organizatave jo fitimprurse, të cilat bashkëpunojnë me Bashkinë e Elbasanit. Por me gjithë masat e marra ende vijën re grumbullime të mëdha në filialet e bankave dhe ato të postës. Këtë situatë sqaroi drejtori i postës së Elbasanit. Filiali i postës po punon jo vetëm çdo ditë, por dhe me orare të zgjatura. Aktualisht, nga dhënat e fundit në përfundim të ditës së djeshme, neve kemi shpërndar si filial, pra në rang qarku, 46% të numrit të pensionistëve që janë diku ke 54.000 apo 55.000. Më saktë, në përfundim ditës të djeshme, shifrat janë 23.198 pensione. Kuptohet, kemi pas dhe vështirësim punën tonë, pasi një piesë qoftë pensionistësh apo qytetarësh i vazhdojnë i drejtohen sporteleve tona. Për të mbajtur larg sporteleve, veçanërisht kategorinë e pensionistëve, neve në çdo zyrë postare kemi afishuar 3 numra telefoni, nga të cilët 2 janë të punojësve të zyrës dhe 1 e atij shtabit që ne kemi ngritur, shtabit të koordinimit pranë drejtorisë. Gjithashtu, duke filluar nga dita e djeshme, me kalimin e fondeve nga ana bashkisë, vjen shpërndarja e në për njësitë administrative të pagesës pafësis apo kempit që quhet dhe të ndihmës ekonomike. Shpresojmë, neve do jemi në punë dhe të shtunën dhe të hënën, pra vetëm e diela do jetë pushim, të paktën me rregulla që janë vendosur deri tashti, dhe shpresojmë deri ditën e hënë dhe këtë kategori të ndihmës ekonomike dhe të pafësis ta kemi të shpërndarë. Ndërsa prefekti Maksim Malaj ka vlerësuar nismën e bashkisë së Elbasanit dhe u bën thirrje qytetarëve për të bashkuar nismës që do të ndihmojnë sa më shumë ata që kanë nevojë. Mua më vjen
Më vjen shumë keq nga njëherë kur shikoj në qarkun e Elbasanit ose këtu në qytet e Elbasanit, do thënë pensionist, të cilët i shikoj rrugë. Nuk është mirë. Të gjithë ne duhet të hidhim udhëheqemi nga ajo, motua që ruaj veten, por ruaj edhe tjetrin. Është si një armik i padukshëm. Nuk është se e shikon njëri. Bile tani po thonë që është edhe në ajër, më kupton? Pra që e merr edhe kështu në paraj. Prandaj them që duhet të ruajmë dhe duhet të respektojmë, ashtu si edhe kjo takimi sot, duhet të respektojmë distancat me njëri tjetrin. Nisur nga situata në cilën ndodhemi, edhe drejtori rajonal i operatorit të shërbimeve të kujdesit shëndetësor ka dhënë lajmin e mirë se të gjithë tamponët e dijeshëm kanë rezultuar negativ. Strukturat e shëndetësisë nisur nga fshati më i lartë dhe deri në qendrën e qytetit tek spitali rajonal janë 24 orë në shërbim qytetarëve, punohet pa ndërprerje. Unë gjej rastin t'i falenderoj të gjitha dhe në mënyrë të veçantë stafin e epidemiologëve pra njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Elbasan, që meret me marrjen e mostrave dhe me hetimin epidemiologjik. Fal masave të marra dhe bashkëpunimit me të dy policitë dhe me policinë bashkiake dhe policinë e rendit, të cilën dua ta falenderoj veçanërisht, ruetja e distancimit social ka sjell këto shifra ku ne jemi. Elbasani nga 138 mostra të marra kanë rezultuar pozitive vetëm 15. Dhe këto janë në 5 vatra. Lajm shumë i mirë tjetër është që në këto 5 vatra, 2 prej tyre janë të shëruara, të konfirmuara, presim vatrën e tretë që përpun 3-4 ditë, si që janë pritshmërit, shkon drejtë shërim. Që është e vërteta, ne kryesisht më shumë misionin tonë kemi në shërbim të publikut, komunitetit, por në sinkron me juve që na bëni ta përmirësojmë atë shërbim ndaj këtij komuniteti, që është ndoshta me një telefonat, me një shkresë, me një urdhëresë, që është e vërteta bashkëpunimi është me gjithë institucionet i mirë, jemi munduar kryesisht në atë fushë që ne jemi më të specializuar, pra për rritjen e masave të sigurisë, për respektimin e orareve, paqëse edhe gjithçka shoqërohet edhe me problematikat përkatëse. Ka lumë telefonatash, që është e vërteta, i adresojmë në zgjidhjen e problemit, dikush për urgjencën apo dikush për një problem tjetër. Sikur e gjitha kjo të mos mjaftonte, policia bashkiake identifikoi sot në lagjën e Qift Pasha, një lokal i cili qëndronte i hapur. Me njëherë u mor masa ndaj lokalit dhe pronari i tij së bashku me klientët u shoqërua në polici.